Këshilli i ministrave ka reaguar për herë të parë zyrtarisht për vjedhjen e bujshme të thesarit të Bankës së Shqipërisë. Në një komunikat të shpërndar për mediat, thuhet se qeveria ka diskutuar këtë problem edhe në mbledhjen e fundit për këtë muaj, përveç dënimit dhe konsiderimit të kësaj vepre si një akt të rënd kriminal. Në komunikat, qeveria inkurajon organet e drejtësisë që të japin një ndëshkim shëmbullor për këtë ngjarje. Qeveria e konsideron këtë akt të rënd kriminal një sfidë madhe për drejtësinë në rast të parë, duke nisur nga prokuroria që duhet të bëjë një hetim të gjithanshëm, të shpejt dhe shteruës për të ndëshkuar çdo person të përfshirë në krimin tronditës. Ky akt është po ashtu një sfidë madhe për autoritetin dhe sigurinë e Bankës së Shqipërisë, e cila brenda kuadrit të pavarësisë së vet, duhet të garantojë përmes rishikimit të gjithanshëm të rregullave dhe mekanizmave të funksionimit të brendshëm, mos përsëritjen e asgjëje të ngjashme në të ardhmen. Por ky akt është edhe një sfidë madhe për pushtetet e tjera vendimarse, ku vendin dhe qeverinë që të analizojnë e të konkludojnë në mënyrë konstruktive e në bashkëpunim me institucionet financiare ndërkombëtare, mbi nevojat dhe masat e duhura ligjore për të garantuar në respekt të plot të pavarësisë së Bankës së Shqipërisë, një sistem solid kontrolli e transparencë të veprimtarisë së këtij institucioni, kyç për mirin funksionimin e shtetit shqiptar. Prandaj sot duke mirë kuptuar shqetësimin publik për ngjarjen e rënd në Bankën e Shqipërisë, dhe duke u bashkuar me këtë shqetësim legjitim, qeveria e Shqipërisë e çmon me rëndësi po aq të madhe, qoftë nevojën e një ndëshkimi shembullor nga drejtësia përfaqëtorët, qoftë nevojën e një qëndrimi shembullor të saj në respekt të pavarësisë së Bankës së Shqipërisë. Gjithashtu në njoftim thuhet se qeveria siguron gjithë shqiptarët, se po ndjek me shumë vëmendje ecurinë e veprimit organeve të drejtësisë për zbardhjen e plotë të krimit tronditës, por gjithashtu do të luajë rolin e vet në çdo nismë për të siguruar Bankën Qendrore të Shtetit Shqiptar.